Kalojmë edhe një herë, pikrish në këndin e kaltër, vjen garuesi nga Gjorgjia, Ramazi Gogjashvili! E ndërko, në këndin e kuq, ka premtuar dje në pres konferencë një tjetër shpërthim të ti, nuk kam ko për të humbur dhe kërkon fitore që në rëndën e parë, i shtati në bot në WBC. Zonja dhe zotri, e përshëndesim edhe njerë, garuesi shqiptar, Sena! Goshi! I parapar ky duel të zgjas 6 ronde, në rondi par. I parapar duelit të zhvillohet në 6 raunde Senat Gashi dhe Ramazi Gogjashvili. Është mbyllur që në raundin e parë. Minuta, 2 minuta 25 sekonda. Shkon fitoria për garuesin shqiptar. Senat!